Edi Rama bëri një përpjekje të rejë për të gjetur një kompromis me Lulzim Bashën, duke i drituar një letër të apur ku i kujton propozimin e pasakon të ambasadorit Amerikan për të mbyllur për jet në një dhomë nëse nuk arrin të gjenjë një zivja. Dje ambasadori Lu bëri propozimin e qëdi që ju dhe unë të mbyllemi për jet në një dhomë. Nga anë tjetër i dërguari qeverisë gjermane, foli dje me një qëtësi krejt jo diplomatike për frustrimin e partnerit tonë të madhe Europian për ban shfaqje së dhënë diri më tash nga opozita. I siel këto në vëmënd jenë tue për t'ju bërë një thirje të sinqert, publike, për një reflektim shumë serios në kuptimin më të mirë të fjales. Kompromisi për krye është i mundur, A i thotë që është në pritje të propozimin të rritë të opozitës me kushtin e vetëm që të jeti pranueshëm për partnerët. Ndërko që propozimin të uaj të fundit ata e kanë rëzuar dhe publikisht, mbetëm me padurim në pritje të një reagimi konstruktiv nga anaj uaj. Koha nuk pre, sfida është historike. 21 koriku është dita miratimi të reformës. Edi Rama e ka një përgjigje për atë që farë do të ndodhë nësa jo nuk kalonë. Ne nuk duhet të lejojmë kurse si që Shqipëria të turpërohet botërish si vendi ku ku vendi nuk kaloi reformën në drejtësi, sepse deputetët nuk donin përfshirje në realit të partnerve të vendit tonë në procesin e pastrimit të sistemi të drejtësis nga gjukatësit e prokurorët e korruptuar. Kjo është një nga të njolla që nuk heqen për një kohë shumë të gjatë ndërkomtarisht dhe që kushtëzojnë cilësine mardënjeve më të rëndësishme ndërkomtare të vendit. Edi Rama shprejt i gatshëm për një takim të dytë me kundër politik. Lullëzim Basha në përgjigjen e ti nuk fletë për takim, por për negociata, bi propozimin e demokratve. Zoti Rama, lëri letrat e hapura dhe shfaqet publike. Reforma në drejtësi kërkon seriozitet dhe impenjim, jo tali e asma në obra politike. Propozimi ju në bazot në 100% e rekomandimet e Venecias, të cilat për dhe dhe pësi kam pranuar si udrufyusit e vetëm. Autorizor negociatorët e pësës të rikëthejnë negociatave për zgjidje, Negocatorët e PD-s janë, siç e dini, të gatshëm që sot